o zori i gjithë qytetarëve që protestojnë sot. Dhe një shteti dhe ndaj zyrtarëve që fshehin krimin. Dhe zyrtarëve që organizojnë krimin, s'ka asnjë dyshim që ata janë vetë bashkëfajtor dhe bashkëpunëtor të krimit. Kjo protest nuk është vetëm e militantëve, simpatizantëve të PD-s. Kjo është protest e gjithë qytetarëve shqiptarë. Unë jam i bindur që asnjë qytetar, asnjë nën dhe asnjë prit, asnjë nga vezët e motrat tona nuk do të pranonte që zyrat e shtetit të jenë të hapura dhe miqësore për kriminalët dhe zyrat e shtetit të jenë të mbyllura për qytetarët dhe për hallet e tyre. Është vërtet turp. Është vërtet turp. Kur shteti, kur qeveria, kur ata që janë votuar, votën e kanë përdorur për të forcuar krimin dhe për të mbrojtur krimin. Ne jemi të bindur dhe thirrja jonë është të gjithë ata që kanë qenë të implikuar dhe janë. Gjithë ata që mqefin këtë krim duhet të doriqen. Ne i kërkojmë drejtësisë të ketë kurajën në të mirë gjithë shqiptarëve të bëjë hetimin dhe ndështojë fetore.